Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, ju shpenzoni pjesën më të madhe të jetës duke u shërbyer të tjerëve. Tani mund të rivlerësoni detyrën tuaj ndaj tyre. Dikush ndoshta po përfiton në mënyrë të padrejtë nga natyra juaj e mirë. Shikoni në mënyrë objektive situatën pa ndjer faj, pikëllim ose frikë nga humbja një shoku. Lumturia juaj gjithashtu ka rëndësi. Demi, ju gjithmonë shihni qartë dy anët e një situate. Sot mund të gjykoni veprimet e mundshme në të ardhmen duke pasur parasysh të shkuarën. Vlerat e mëparshme mund të vijnë në provë dhe opinionet mund të rishikohen. Konsideroni përfundimin e një lidhje ose hyrjen në një të re. Binjakët, dikush që e njihni prej kohësh mund të zhduket nga jeta juaj. Kjo mund t'ju bëjë të ndiheni të çorientuar dhe të pafokusuar. Idetë tuaja për të vërtetën deri në etikën dhe moralin mund të kërkojë një rishikim në dritën e ngjarjeve të fundit. Një ndryshim profesioni mund të duket në horizont. Ju jeni në procesin e kapërcimit të kufizimeve tuaja. Ndiq zemrën. Gaforia, edhe pse komunikimi është një nga pikat tuaja të forta, sot mund ta keni të vështirë. Ju mund të ndiheni introspektiv, por diskutimi i hapur është i sinqertë. Mund të jetë ajo që ju nevojitet tani. Idetë dhe vlerat tuaja të vjetra po ndryshojnë dhe ju mund të keni nevojë për udhëzime për të bënë në punë besimet tuaja të reja. Një kërkim për të vërtetën është në të ardhmen tuaj dhe ju do dëshironi disa shokë gjatë rrugës. Luani, ankesat shëndetësore të lidhura me stresin mund t'ju detyrojnë rivlerësimin e situatës aktuale, veçanërisht të punës. Ju mund të shikoni mirë atë situatë dhe të konsideroni se si ato mund të përdoren në fusha të tjera. Komunikimi nga vendet e largëta mund të sjellë mundësi të reja për të ndjekur ambicjet e vjetra. Mos i shkruani ato më njëherë. Ndryshimi është në erë. Virgjëresha, fëmia juaj i brendshëm del në sipërfaqe sot. Kujtimet e kohëve të mira të kaluara nxirin në panën tuaj lozonjare. Ju mund të dëshironi të provoni format e zbavitjes që dikur ju pëlqeu, por që prej kohësh i keni braktisur. Fëmijët ofrojnë frymëzim dhe dalje për këtë energji. Tregojuni atyre histori për fëmirin tuaj ose lexojini atyre. Kënaq fluturimet tuaja të zbukuruara. Peshorja, rinegocimi i marrëdhënieve mund të shkaktojë pikëllim sot. Ju mund të gjeni se përpjekja për të rregulluar një gjë nuk do të funksionojë. Emocionet e së shkuarës që kanë krijuar vështirësi mund të rishfaqen. Lirimi i tyre mund të sjellë guximin për të ecur para. Ato mund të ndryshohen, por nuk mund të krijohen apo shkatërrohen. Çfarëdo lloj forme që të marrë një lidhje vërtet do jetë gjithmonë aty. Akrepi, sot mund të lini më njëan tendencën tuaj të zakonshme për të ecur para pa një shikim pas. Ju mund të rishikoni idetë e shkuara dhe të shihni ato në një dritë krejtësisht të re. Rrethanat mund të detyrojnë rivlerësimin e punës ose stilit tuaj të jetesës aktuale, ose mund të mendoni për një lëvizje. Shigjetari, sot dita ka të bëjë me rivlerësimin. Ëndrat ose ambicjet që mund t'i keni braktisur mund të rishfaqen. Ju mund të detyroheni të përballeni me vështirësi. Mund të vendosni të shfrytëzoni disa favore nga njerëz me të cilët nuk keni dëgjuar prej kohësh. Borxhet e vjetra mund të kenë nevojë të shlyhen. Kjo është një kohë e shkëlqyer për të lidhur skajet e lirshme, për të arritur mbylljen dhe për të ecur përpara. Britsjapi, kujtimet e lumtura dhe të dhimbshme të fëmijërisë mund të vinë në mendje sot, duke sjellë një kuptim të ri se si përvoja tuaja të hershme ndikojnë në situatën aktuale. Vështrimet e papritura mund të sjellë një perspektivë të re për të tashmen dhe të ardhmen. Mos lejoni që frika të mposh nevojën tuaj për tranzicion. Ujori, ndërsa mund të jeni të kënaqur me mjedisin tuaj, mund të merrni një sinjal të pagabueshëm se është koha për ndryshim. Kjo mund të përfshijë një punë tjetër, duke ju lejuar të përdorni aftësitë dhe talentet që kanë qenë të humbur. Mos lejoni që detyrat e vogla por të nevojshmet ju bëjnë të braktisni një drejtim të ri veprimi. Peshqit, suksesi papritur financiar mund të shkaktojë trazira në stilin tuaj të jetesës. Prandaj rimendoni situatën tuaj aktuale dhe merrni parasysh ndjekjen e ëndrave të vjetra të dashura që mund t'i keni braktisur. Qëllimet dhe interesat shpirtërore mund të ndryshojnë. Miqtë e vjetër mund të lihen pas dhe të fillojnë miqësi të reja. Është e rëndësishme të mbani mend se sapo të filloni këtë rrugë të re nuk do ketë kthim pas. Horoskopi në Top Albania Radio.